Jam i drejtë prrejni. Si e shif një vetë, në nëmë të mëtërmetit, ka që ka nërë fillin të mëtërmetit, ka së e ka nënë mujtë të më zhvitin, su ka pak ushmo, asë ka bëshkia, asë ka vëmuna. Shpim në kanë gjithë dhe së katërë. Që ditën e tërmetit, do më thënë që nga tërmetit, ne vejetojmë me atë kontinjerë që ne i kanë sidhë, por me kushtet vështira. Dërë të shisë s'kina pa gjë, për shumë që me arë me thonë se do botë këtu, do botë atje, po qifë për venitim nuk kam që me lëvisë nga këtu. Jam Martin Jaku, banus i fshatit Mallkuç, lagja tani. Në mujnë shtator, ra tërmeti edhe më shkatroj shpinë edhe mërtë komuna. Do të marrë inxhinierin, shkuj dhe për inxhinierin nuk mërdi. Ditën e fund vjen inxhinieri ki shpi këtu, mi fjalë, ki shpi si ka shpijet mëzhe, ka tre shpijet dëbame, i ka bo vetë. Edhe më thamë, nuk marrë dhurë nga ti, marrë nga kretari i komunës. Orë kam shkujt nejme, nërë nuk vi. Ta shti mu më thamë ca të fesë, mi fjalë, që mund të mnimojmë për shpije e kështo se shkoj vonë, edhe shko du më lendër timi ta, du më lendër timi se inxhinjerin, edhe u së lartë i bjem nga ja shtetit. Edhe unë ditë qova grunë me vajzën, si isha nga zhume punë, shko atje më bashki, edhe thatë, ne nuk në ka pru zyrtare, lendër timi të bat 5.000 euro. Edhe unë fole me këta, unë thatë, do t'ja para ty e martin, do t'bëj shpijen ty, e nuk më një 5.000 euro. Shtetit. Mm-hmm. Do me thënë, kushtet janë këto që janë, këto që shojmë ne, këta që jeton me fëmijët, me bashorten, tani vjen dimri. Jam veti shtati, unë veti pesti, dy motrat shtatë, që ton janë kanë ndesë shto edhe nuk kemi asë një shpresë, e thamë publikisht që ta. Në kishtë e dhonë paret, e kështë bo shpinon, edhe ma fundërinë në fshatë e kështë bo shpinë.